Marta Kos, e një Marta Kos, i tha Ramës, do të ngjisim bashk korabin, dhe ky i tha, po deshe ngjitemi dhe kullës ke i thel. Po të në be. E ke mërë që vetëm do të Unë përsa e njo, do vetëm të Ore, ajo që i thot, aha, nëse e bëjmë këtë gjën edhe kot për të qeshur, do ngjisim që ti tregonte që unë di korabin. Edhe siç të huajt këtu që thon, faleminderit, edhe në çmendër. Do të byth, thëmë. Po, në byth. Ata që vinë këto lokalet në blok, që i kanë qef të goca. Ata tha, ua, tha, do më në byth. Ti që e thash. Do është vetëm e martë. Këta në dalë mormonët, ta në dalë jo vaj. Sa zbrita nga avioni. I ke pak ta mormonët këta që janë në Shqipëri, që janë shusi të shëndosh nga që janë vetëm byrek kur vinë janë kështu. Nise, edhe kjo do të bënte këtë pra që një korabin, edhe ky në vend që të thoshte haha ti the korabi, kot i dha po ama po u futëm që duhet një rrugë e vështirë, po na tha Franca po, mund të ngjitim kullën e Eiffel bashk. E çoj për kërmin për vetë. Kjo ishte një malore që se prisja atë. A ishte për malore nga poshtë. Me këtë batut ka që të keqe do kalojmë te lajmi tjetër Mario. Okej. Lajme nga SBA-ja e largët Mario. Sekretari i shëndetësisë në SBA kap gjarprind me duar, të merrohet bashkëshortja. E ke parasysh Bobby Kennedy si e ka ai? RFK. RFK si e ka? Po, ai është ai tipi që pranoi para shumë muaj që kishte një parazit në kokë. Ajo si çmë? Nga që notonte në përmoçale. Po plak, po aty kanë vrarë xhaxhain, babain. Dhe është shumë i qetë për të pjesë. Edhe tani kap gjarprim bën gjëra. Imagjinon atë Evi Salën, atë ministren tonë shëndetësisë të bëjnë nga këto gjëra. Ai di ajo që ngjan çik me Mr. Bean. Ai që tha, që se thoya s'ka asgjë, më që se thoya, ai ka të gjitha gjërat e mira. Ka asgjë, po. E bëri me filtra të kamerën që kapte lagështirën. S'ka asgjë. Ata pacientët kështu, tu jemi në të hapur. Po më bie shitë. Po më merera. Referendumi në PD. Berisha rikonfirmohet me 96% të votave. Kandidatët e mundshëm unë. Po edhe nuk la asnjëri edhe 96%. Edhe doli i lundur, faleminderit. Nuk e di si dola. Unë as për veten s'votova. Berisha është si ata pleqt, e ke parasysh ata të Lord of the Rings, është si Sauroni. Domethënë sa më shumë plakët bëhet më shumë i fuqishëm, do i rriten ato flokët edhe ata thonë dhe kështu ndërkohë. Është shkon që referenca, është i virgjër. Do shkoj shumë me atë që do vi këtu. Okej. Qëndrojmë te Berisha. A do kandidoj në 2029-ën? Berisha përgjigjet. Një miku im u bë kryeministër 95 vjeç. Kështu që Që rëndra shka ajo. Po, kjo është. Po njerëzit po, si këta që ke parasysh që shkojnë 60 ditë e bëjnë këtu, po bëjnë seks ka unë njëri 70 vjet. Bën kështu. 95 vjet u bë kryeministër ai. Kam takuar vet. Do punoj nga vari. Por ka shpresa, e ka seriozisht. Ka shpresa vërtet, janë si ata njerëzit në këto në science fiction që ja mbajnë gjallë trurin, domethënë. Në të vazo. Kandidati i PS-s, ku di unë kështu, edhe ky i PD-s vazhdon për të disatën dekadë. Truri i profesor doktor Berishës. Të vini nga ata të rinë në i vazo, kështu, e sollëm kandidatit. Por e ka dhe tru që kanë konkuruar. Nëse doktor Berisha shpresoj të bëhesh kryeministër. Në 6, aty është rekordin atij. Po, ke ko akoma, ke ko. Edhe shpresoj të na sjellësh një kështu firmë piramidale tjetër. A di që mund të bësh i pasur me ato? Në fundit nuk funksionoi se. Nëse. Shiko se kanë familjarë që kanë investuar aty. Shqiptarët ndër më të lodhurit emocionalisht në vendin e punës në Europë. Çfarë janë këto lajme kështu? Ndihesh edhe ti i lodhur më ajo ç'është kjo? I lodhur emocionalisht dhe fizikisht, po kryesisht emocionalisht domethënë. Po këtë pjesë ana shkalojmë gjithmonë. Kë pjesë? Pjesën e të qenit të lodhur emocionalisht. Ezaurimit, do thoya emocional, edhe e kanalizojmë gjithmonë. O jo gjithmonë, po shumicën e kohës në dhunë. Po mirë, do të rargura herë pas here. Po jo vetëm, dhe jo vetëm. Nuk është se po promovojmë të gjë, po them që shumica e shqiptarëve kanë goxha tendenca të dhunshme kur kur nuk din t'i vënë një llaf të caktuar asaj që po përjetojnë. Që çfarë po ndjej? Si Berisha që dua të bëhem kryeministër. Nuk di ku ta nxjerrte, kështu që po.
Po kënaqesh me Friendly Fire, kemi qenë Fire, po jo aq friendly. Kam dhe një lajm të fundit nga Tajlanda e largët më Mario. I ke parasysh ata që janë kështu lady boys e gjëra. Kategorie preferuar. Sa sankohen. Në fakt, ai di që të pasurit desin për këto. Thonë që ato janë të preferuarit e këtyre. Normal. Ta çunat që bëjnë që janë me cica, po kanë pile. Mirë, policët maskohen si kërcimtare për të kapur një trafikant droge, prapë në Tajlanda, janë veshur si gra. Po e pash të lajmë dhe e bukur ishte që refuzuan të ishin edhe pas i kishin arrestuar edhe pas ishte mbyllur dhe arrestuan tipin u pan në pasqyrë thanë e di çfarë çfarë po jetojmë më plak Ta ne dukemi mirë. Ne jemi të bukur. A imagjinon me policë shqiptarat me bargje, me kështu, me tatuazhe, drut gjithë, drut birra dhe jo vetëm. Aty jiggly. Edhe duke parë njëri tjetrin, ore, do të arrestoj. Që je kaq të rreqës. Sa budallash ky jeri. Të arrestoj për frasje të shkallës së parë me atë outfit. Ja, Një policë me emri Gjergji. ka njërë. A më shkon kjo me sytë. Ma janë zënë për ato ruazet që kanë atje. Po i kita arrestoj, vrit mbretëreshë. Sa Gen Z, ky episod është për këta të andaljes të rinjt. Do të marrin ca nga audienca. Ta që mendon se kanë të ardhur në këtë emision, po. I kemi varrosur dy poshtë. Mirë, nuk dua më lajme me Marion se më djersite si një polic i veshur si balerinë, Marion. Polic trafiku i veshur si balerinë. Po, dhe vetmja gjë që mund të më ndihmonte tani, do ishte një kondicioner nga Electromagic, një Hagen, ta bënte çik freski se vdiqem. Të lutem, Electromagic na ndihmon se Dalina na ka lënë në mëshirë të fatit, një kondicioner, një diçka, se për atë tharë se nuk pa puna. Po djersim mbi mikrofon. Nëse po pasi të kemi marrë freskinë e dur nga këto shpresa, do ikim në vendin e gabuar.